Fahrie Hoti vazhdon punën e saj të përditshme në kooperativen e vogël bujqësore të krushës së madhe në Rahovec. Ajo ka ndihmuar shumë të veja të tjera në fshat, duke u dhënë punë në mënyrë që të jenë të pavarura, ashtu siç është ajo vetë. Kur Fahria merr pushim, ajo shkon në shtëpinë e saj fare afër. Është shtëpia e saj, edhe me letra. Në 2010, nuk e di bashkësisht, që u konsultova me të ndjerin vjehrin, edhe thash unë e kom ndërtuar shtëpinë, e kom trashëgim tokën për juve, po unë do të qesë në emën temin, pa hezitim, pa asnjë tro problem, ka ardhë me mu, më ka qitë pronën bi veti, edhe sot dhe trashëgoj shtëpinë komplet, në emën timin personal. Ajo shpreson që do të jetë shembull për gratë e tjera në mënyrë që ato të kërkojnë, atë çfarë u takon. Fahria planifikon të ndaj në mënyrë të barabart atë që ka për djalin dhe vajzën e saj. Unë atë pasoni që unë do t'ja lodh fëmijëve të mi, kanë mundan dy pjesë. Më lart në veri të Kosovës janë bletët që e mbajnë të ngarkuar me punë, Valbona Sadikun. Bashkëshorti saj është përkrahësi më i madh në punën si ndërmarrëse. Shtëpinë të cilën jetojnë, Valbona e ka në bashkëpronësi me bashkëshortin. Ata jetojnë aty bashkë me tre fëmijët e tyre, dy djemë dhe një vajzë. Bashkëshorti vendosi që pronën të cilën e kemi fituar bashkë ta regjistrojmë në pronë të përbashkët, kurse pronë të paluajshme në emrin tim, do me thonë, është vetë biznesi, qendra për mbullimin e mjaltit, linjat e prodhimit. Ajo punon në teren me gratë dhe thot se u shpjegon të drejtat që kanë dhe faktin që duhet t'i kërkojnë ato. Në Prishtinë, Ministria e Drejtësisë po shikon disa opsione në mënyrë që ligjit të ketë më shumë ndikim në këtë fushë. Në këtë fushë është punu në dy aspekte, ngritjave dijes njërën anë, por edhe forcimi i mekanizmave institucional që do të garantonin që prona do të dhe trashëgimia të ndoa dy palëve, do të dhe femrave dhe meshkëve. Akoma më shumë rezultate priten teksa Fahria dhe Valbona i prinë rrugës për të treguar se me legjë gratë duhet të kenë në pronësi dhe të trashëgojnë, po aqë sa vëllezrit apo bashkëshortët e tyre. Mbani trashëgimin tuaj dhe të familjes suaj, është e drejta juaj, qytetarët e Kosovës për të drejta pronësore të barabarta.